Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin e Kosovës. Një kontingjent i vaksinave anti-Covid pritet të arrijë në Kosovë gjatë javës së ardhshme. Njoftimin e ka bërë Komisioneri Evropian për Fqinësi dhe Zgjerim Oliver Varhelyi. Komisioni Evropian dhe Austria pa të njoftuar më 20 prill se 651.000 doza të vaksinës Pfizer do të dorëzohen në rajon çdo javë nga fillimi i muajit maj e deri në muajin gusht. Si sot edhe komunikata, vaksinat janë darë nga pakoja 70 milion euroshe e siguruar nga Bashkimi Evropian. Kosova shteti me numrin më të ulët të vaksinave të siguruara në rajon. Deri tani në vendin ton janë dhe 25.000 vaksinat të AstraZeneca-s të cilat kanë ardhur përmes programit COVAX. 5 persona kanë humbur betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë, duke e quar kështu në 2178 numrin e vdekjeve në nivel vendi. Sipas raportit të fundit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, brenda një dite kanë rezultuar 187 raste pozitive, derisa janë shëruar 456 pacient. Të dhënat e fundit të institutit tregojnë se nga përhapja e pandemisë në Kosovë e deri më sot, numri rasteve aktive ka arritur në 8567. Fshatin studime të vushtrisë përkujtohet sot 22 vjetori i njërës prej masakrave më të mëdha të kryera nga forcat serbe në Kosovë. Me 2 maj të vitit 1999, 116 civil u pushkatuan brenda 2 orëve në këtë fshat. Civilët ishin nxjerrë nga kolona me qindra njerëz e cila ishte nisur në drejtim të Shqipërisë. Shkak të rrethanave nga pandemia, këtë vit nuk do të ketë akademi përkujtimore, por do të bën vetëm homazhe tek varrezat e këtij fshati. Protesta gjatë ditës së djeshme pati nga sindikata pavarur e sektorit privat, Federata e Komunikacionit, punëtorët e aeroportit të Trepqës dhe shumë të tjerë. Me këtë rast u kërkua rritja e pagës dhe kushte më të mira në vendin e punës. Gjendja e rënduar e punëtorëve në sektorin privat ka bërë që sindikata e këtij sektori të protestoj në ditën e punëtorëve. Duke u nisur nga sheshi, Zahir Pajaziti për të vazhduar te teatri kombëtar, nga kjo sindikat u kërkuan këto gjëra. Synimet tona në të ardhmen janë që nuk ka pagë 9350 euro. Premtoj me pakën për dimë këmbjen ekonomike se këta punëtorë do të paguhen 3 herë me nga 300 euro. Për deri me sot nuk ndodhi dhe si mazita gjasa edhe nuk të të ndodhi. Duke e kritikuar qeverinë se nuk ka buxhet për kontrata kolektive, por për rrymë të serbëve po, nga sindikata thonë se gjendja është shqetësuese. Një muaj, dita ndërkombëtare e punës. Protesta pati edhe nga punëtorët e komunikacionit të cilët kërkuan që paga minimale të jetë 400 euro, si dhe të formohet gjykata e punës. Ne kërkojmë që të zbatohen, të drejtat cilat ne garantojnë ligji i punës, marrveshja e përgjithshme kolektive, ligji i organizimit sindikal. Në mënyrë simbolike, protestuesit kanë hedhur në tokë mjete mbrojtëse të punës, si dhe kanë vendosur pankarat e tyre afër ndërtesës së qeverisë së Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në ditën e punëtorëve ka thënë se historia e punës dhe në Kosovë lidhet me padrejtësi, pengesa, shtypje dhe shfrytëzim. Ai premtoi se do të krijojë mundësi për krijimin e vendeve të reja të punës dhe do të bëjë për afrimin e tregut të punës me arsimin profesional. Tutje kryeministri theksoi se do të angazhohet që paga minimale në Kosovë të jetë 250 euro, si dhe punëtorët mos kenë më shumë se 40 orë punë në javë. Shefi i qeverisë u zotua se do të pesfishojë numrin e inspektorëve në vendet të punës. Si pas të gjatë pandemis, u pa rëndësia punëtorëve, mjekve, infermierve, policëve, bukpjekësve, farmacistëve, zjarfikësve, pastruesve dhe shitësve. Editët e pushimit që tashmë ka nisur kanë bërë që në Ulqin të qëndrojnë rreth 7.000 shqiptarë. Si pas Gëzim Hajdin Agës, drejtori organizatës turistike në Ulqin, ky vend gradualisht po i kthehet normalitetit. Nga qeshori pritet të hiqet edhe taksa sigurimit prej 15 eurosh për turistët e Kosovës. Rikthehet sërish pas një viti pandemik, festa tradicionale e 1 majit në Bregdetin e Ulqinit, ku zyrtarisht nisi edhe sezoni turistik për vitin 2021. Kështu Ulqini gradualisht po i kthehet normalitetit me musafir të shumt, që janë kryesisht nga Kosova e që kanë mbushur plazhet, restorantët dhe shëtitoret.
Si pas informatave që kemi në mëngjes, këte më thate edhe ju, por edhe unë vërtetova, rezulton që për 2 dit në pikën Muriçanit kanë kaluar jo më pak se 7.000 veta, pra pjesa dominante, si që thate edhe ju, janë të Kosovës, por edhe Shqipëris, dhe ka një gjallni qytet, mbi gjitha ka një freski të ftyrët e ulqinakve. Hajdinaka ndër të tjera thekson se kjo ditë ka nisur mbar edhe me nënshkrimin në një marrëveshje bashkëpunimi në fushën e turizmit me Odën Ekonomike të Kosovës. Vetë kjo nënshkrim kanë paralajmëruar dallëndyshën e parë të një sezoni të mirë turistik për Ulqinin. Madje si për të pasur një sezon të mirë turistike, kufiti ka të hapur me të gjitha shtetet fqinj, pa ndonjë dëshmi testi PCR apo të vaksinës anti-Covid. Ndër të tjera më herët është paralajmëruar se nga qershori pritet të hiqet edhe polica e sigurimeve të veturave për turistët nga Kosova. Marrëveshje kjo, e cila po shkon drejt finalizimit në mes të byrove të sigurimeve Mali i Zi, Kosovë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 9.